kanë betur vetëm edhe 2-3 dit deri tek festa një majit, festën të cilën ne me ziqës e presim. Një nga jo që lejmëron edhe filimin e sezoni turistik, por edhe nga dyta që pikrisht me datë një maj, por edhe disa ditë më para, filon e i fluxi në qytet, filon organizimet të shumëta, edhe filon që ulqini të marë një pamje krejtësisht tjetër. Si e pret ulqini një majnë këtë vit, cilat janë organizimet, po pas një majit, qëfar do, do të ketë në ulqin? E gjitha këto do i flasim me drejtorin e organizatës turistike të ulqinit, Qazim Hoxhys. Mirë se erdhët. Falim derit mirë si e gjithë. të shumë <coughs> që erdhën në studio, në thash, kënë mbetur edhe vetën pak dit deri tek një maj edhe nuk e di, në është ne të cilët jemi të lidhur në, vend, në qytetet bregdetare, e përjetojmë një maj si të shumë të madhe, sepse edhe hapet sezoni uh, turistik. Një maj në ullqin, aktivitetet e organizatës turistike, cilat janë? Pa tjetër, atëherë, uh, si gjdo vetë, dhe më thanë, uh, mundohet euh, organizatat turistike normalisht edhe fale edhe bizneseve të tjera të cilat gjithmonë mundohen që diçka të, të bëjnë tashme tradicionalisht është bërë një maj i njoftun për uh, qytet, qyteti jonë është bërë i njoftun për të gjithë jo vetë malin e zi, edhe gjithë regionin saj përket një maj. Falë plashtë të madhë, falë bukurisë natyrore, falë i që disa vite janë me radhë. Doa <clears throat> tu të, të përmendin do shta më i mëjfestin të cili para mund të themi i ka japë dhe shumë një gjallëni të madhe, diku para 15 viteve të që kanë filluar të orkër, të orkër, për të, orkër, të, orkër, të, orkër. të organizori mëjfestin ku numrat të mëdha nga Kosova vishin, po nga Kosova në Olqin, po ashtu edhe nga regioni, po ashtu edhe nga, nga Mali zi, duke vizituar adyn e bunës e cila është të themi kështu shumë frekventu e se në atë kohë, dhe normalisht edhe këtë vit, si vitet me heret, edhe këtë vit do të të kemi disa organizime, por mund të themi kështu ndoshta në një, jo në nivel me të lartë, por ndoshta disa emrat të cilat në maj ndoshta nuk kanë qenë në qytet shtetin ton për të vizituar apo për të performuar në këtë mënyrë. Ne fillojmë që sot, do të thotë, që sot të themi kështu mund të lirisht të themi se fillon një maj që nga sot, edhe se jemi me 28. <coughs> sot hapen hap dyert do të thotë hoteli Otranto se Majfesti pasi që hoteli është hapur jafë me para, dhe sot fillon deri me datën një maj, është Majfesti aktiv në hotelin Otranto. Këtu organizata turistike këtë vit do t'i përkrah, do t'i përkrah, përkrah këtë manifestimin e majfestit. E, pas taj, me 30 prill, është po ashtu e lidhur, është via dolcinjo të cilin organizatat turistike po ashtu është përkrahë se e këti të themi eventi. Vje Dolcinio, të cilim ne kam pa kanë qenë edhe të kju me Safir, dhe do tjetë, po ashtu kemi promovuar edhe në Kosovë, dhe do tjetë një event i cili jam i sigur që vitet e ashme do të ketë një buj ashtë të madhe dhe do, do tjetë një... një do të cilë një ndryshim shumë të madhe. Edhe ruta të cilët ato kanë organizuar, do të duke vizituar <clears throat> krypore në Ulqini dhe disa vende shumë interesante për qytetin tonë, atëheren ajo po ashtu do t'i japë mundësi edhe të gjithë atyre turistëve, atyre persona që vind të vizitojnë të shohin Ulqini në një pamjet të tjetër. Uh, pastaj, vazhdojmë të themi kështu një vikend të lirë pas një majtë mund të themi se kemi me njëherë datën 5 6, që do të kenë nga biznese do të do të organizohen evente me të vogla, kurse me një maj për sëri, a e bunës, do të tot Riviera Ulqinit, orë ka, ka një event me një këngtar të mirë njohur dhe ndoshta një nga me të njohurit të të në thangë shokësaj muzikës folk, ose si ta quajmë, është Më duket se Polumenta mm -hmm. është në, në, në adën e punës, në rivjerin e ulqinit dhe normalisht pastaj me datën do të filloj me organizimet të themi kështu ndoshta pak më në nivel që do të jetë me datën 12 kemi një koncert të math të ledri vullës dhe kidës në qytetin në Urqinit, në e ulqinit në plashin e vogël. Me datën 13 janë Sevdah Baby, është një grup të cilin ne kemi paralajmëruar dhe ishte në plan të vi në Sweet December, por se koha atëherë ishte e prishë, do të të ishte shi dhe anulluam, kështu që aj event do të mbahet tani me 13 <coughs> me 13 maj. është një bend dimir njohur, do të të për të gjithë të themi kështu Jugoslavine atë hershme, kështu që po ashtu atë të supozojmë se kemi me pas gjithashtu vizitor jo vetëm nga nga, nga nga Malizi, por edhe nga regioni. Pastaj, në javën tjetër, të themi kështu që vjen, është edhe të themi epicendra e këti maj mund të themi kështu, ta quaj, sepse 21 maj është festet të gjithë malit të zi, e feste cila do të ketë në gjdo qytet, i të ndryshme, por se ne kemi vendosur nga që edhim se me 21 maj është straf koqodic në Tivar, ne kemi vendosur që një dit për para me datën 20, të kemi edhe Hari Matahari, një cili ka filluar karjerën e ti nga ulqini dhe është shumë dashamirës i ulqinit, po është do dhe ulqinakët e mirë, si ulqinit, dhe ulqinakë të të dojnë, përveç asaj, në që ose me pyet një pse bash Hari Matahari, sepse përverë për regionin njohër, është shumë i mirë njohër edhe për të gjithë pushuasit Kosovar. Kërë që që ne presim të ato ditë të kemi një pashtu, të thot një, një event, një një njarje të interesante këtu në qytetin ton. Pastaj kemi dhe në pjesën e dytë të themi kështu të majit, kemi edhe turneon e tekbolit në rërë, është një sport shumë i ri dhe shumë interesant që do të mundoha me Julqini që ta ketë, që ta ketë të, kjet, të themi këto. Do ketë të dhe risi. Risi të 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 rrisi. Rrisi edhe ta ketë si një sport i cili i sport i rënës apo sport i Julqini të quat në të ardhën, pasi që për fatë të keshë kjo probish soccer nuk është organizuar që vite më ratha e do një organizim shumë me të madhë të cilin të ju them të drejtë unë nuk e kam djenin si ta organizoj atë. Kështë që tek boli është një sport i reklamon e reklamon Ronaldinho dhe gjithto futbollerë të njohur nga bota dhe do të kemi mundësi të shohim diçka me interesante, të cilët radio radiotelevizioni i Mali të Zi dhe televizionet e tjera do të vinë direkt që ta, që, ta, që ta do të, të përcillet direkt edhe nga televizionet e tjera. Kështu që mendoj se është një event shumë interesant ku do të kenë mundësi edhe të marim pjesë edhe grupe nga Ulqini, nga Kosova, nga gjithë regioni. Pas asaj kemi edhe handballin në rënd, që fillon në pjesën e partë të qeshorit, ku do të mbatë me sigurin në plashin pacha, dhe ne do jemi postu të jemi poshtu për kraks të ati eventi, dhe të themi këshur shumë edhe evente kulturore, më të vogla dhe evente sportive gjatë muajit maj dhe qeshorë, do të shikojmë që të jemi këshu të konkurent të themi për qytetet tjera dhe normalisht vlente përmendit edhe me 27 me 27 maj pastaj taj vazhdojnë do të të java në bas Harim Ataharit vazhdojnë me netët e klipër shqiptar, që po ashtu me informatët që kam po ashtu do të të këtë vit do të organizohat do të organizohet për në ullqinë dhe me duke që është jubilar jam duke 10 vjetori dhe me siguri do tjetë të tëtë të po ashtu një një gjarje një gjarje për qitetin ton pa, pa tjetër. Saj për ketë majt, mendoj se jemi mirë të fokusuar dhe jemi mirë të përmbledhur. Fuaj se cila datë është e rezervuar. Ashtu, ashtu. Eshte me rëndësi se bashkë këmi pas në tisa kontakte me agjensione tani edhe në, në Kosovë dhe biseduam, kështë që mendoj se gjdo turist që mund të vi pushues, po nga Kosovë, nga regioni, nga Evropa, nga kudo që vjen, të vi në muajnë e majtë, po ashtu dhe në muajnë e qeshorit, atu do të kenë mundësi, mundësi përveç natyres, përveç plajit, përveç rërës, përveç restorantit, do të kenë mundësi të kenë edhe ndoj një event të tjetër, performance të tjetër, i përket organizimet të cilët disa nga organizata të organizata turistike organizon, disa i përkrah. Të janë në gjarje shumë të rëndësishme, sepse uh, a i cili pushon ullqin, që ofta dhe do marë një kujtim me vete, sepse ishte pjesë e një në gjarje, që sportive, kulturore, apë muzikore e tjerë. Uh, do të arrihet me këto aktivitete? Cili ka qenë qëllim një uaj nga uh, aj momenti që keni bërë gjitha planet, se si të shkoj maji edhe fillimi një qërëshori? Po, pikrisht ajo, që edhe ju e thatë, dhe me thanë, ishtë e rëndësishme, sepse uh, kohët e fundit, do të të pandemija ka bërë disa të themi ose regullime, ose të shregullime, do të të në këtë periudën në, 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 në pjesën e turismit, sepse përveshë se gjatë uh, Covidit shumë persona nga gjithë bota ka qenë mbyllur dhe kohën me të madhe e kanë kaluar në shtëpi, oh. por në shtëpi duke studuar, duke studuar destinacionin në këtë rast. Dhe a ishtë më rëndësi që gjatë gjithë majit dhe qeshorit, edhe gjatë gjithë verës. Por një turist tani më nuk e ka qëlimin e vetëm plajit rërës dhe fjetjes. Mirë po, ka edhe disa destinacionet të tjera. Unë dua të them këtu që Karizma është një hotel i cili është shumë prestigjos për qytetin të dhe që është shkurti ka filluar të punojnë me, me, me misafir nga Skandinavia. Edhe me besoni se lëshdo dit ato e vizitojnë qytetin tonë, por e vizitojnë jo nga ana e qytetit të themi e rrugës, por vinë nga ana e plajit të madhë në piesën e gjeranave të themi kështu, ku mm -hmm. gjithë atë at rrugë nga porti i plajit të madhë deri në pyllin e pishave, ato e kaloj në këmpë, dhe ajo është një rrugë hiking të cilën ne ndoshta edhe ato më përpara nuk ishin të interesuar, për si që thashkohë këtë fundit ka ndryshuar edhe mënyra e, e e mendimit për një, një turist i cili vjene në, në një qytet. Përveç asaj është gjiri Valdanosit, janë, dhe me thani, kemi u lindë mëse mi vjeqarë të vjetër, po ashtu edhe atje ka mundë si janë të lidhur, janë të formuara rrugët të cilat të lidhin nga, të themi, nga restorani mashtra ose nga e pjesë aty deri në qytetin e Valdanosit, përveç rrugës kryesore, janë edhe rrugët dytësore që mund të shvëzohen për hiking. Pastaj është kriporja të cilin... Se mos të shpëzohen gjitha i thafton? Pa tjetër. Në kërëpore në gjdo dit kemi njërës të interesuar që vinë të visitojnë kërëpore. Dhe gjdo dit do të ka me pasa dhe ma tepër dhe me tepër. Pasta është anamalit, është muzeju në dragin. Do të të, të i cili është shumë interesant dhe gjithë një me tepër turistë kërkojnë që të vizitojnë atë muze. Do të thot një anë, janë ruta hiking për pjesën në malin e kashtrave, të themi kështu. Pastaj kemi liqenin e shasit, i cili përveç kishave, të thotë 365 kishave që janë, aty janë edhe mundësitë të tjera të cilët ato mund të bëjnë poshtu rrutën hajkin nga nga qyteti i vjetër i shasit dherën në liqenin e shasit poshtë. Pastaj është Klezna, i cila ka urën e vetë dhe me disa të themi kështë tubën në toksore e tjere tjere, që janë shumë interesante, ndoshta ka nevoj më tepër për hulluntim, por jemi në kohë për kohë të arshme, të cilat me sigurin një turist ka interesim gjatë pushimit të ti 2, 3, 4, 5 dit, që një dit ose 2 dit ti laj koha dhe kësaj. Si do mos koha me bukur tani është kjo pjesa majtë, të cilit edhe koha nuk është fare, fare në zekht që edhe ato mund të shfridzon. Pasaj është edhe, tjepër... edhe kalajat të cilit oh. nuk ja do thotë mund të flasim edhe dy orë, por të gjithë e dingë për kalan dhe mi vjeqare e murin të saj e tjere e tjere. Dhe thotë të janë disa mundësi me këto eventet që ne i kemi i kemi, jemi munduar të të mbyllim një pako të themi kështo turistike, kjo është edhe normalisht edhe obligimi i organizatës turistike që të punoj maksimalisht për para sezonin dhe post sezonin. Uh, një mai të këne gjithmon ka qenë, duhet të thëmë këshu haptas, se gjithmon ka qenë si hapja sezonit. Mirë po, është më, më besoni se shumë më vërtet që hapja sezoni turisti ka filluar shumë më heret në Urqen. Ne kemi gjithashtu që nga që nga marsi apo nga prili të themi kështu, ne kemi gjitha të turistë që, që vinë në qytetin tonë, e vizitojnë qytetin tonë duke filluar nga karizma që gjithdo ditë janë të kurat 600 dhe 1.000 personat të cilat e vizitojnë në lëqinin, edhe normalisht ka shumë shpijat të cilat kanë blerë Gjerman, kanë blerë bler pushuasit apo miston nga Kosova, edhe normalisht ato po ashtu vinë dhe e vizitojnë, të themi kështu këtë qytetin tonë. Edhe mund të lirisht të them që kjo është një vazhdimësi e cila është në para sezon, por jo si fillim jo si i, i sezonit turistik. Kërë që unë supozoj dhe lus të gjithë normalisht edhe biznesit që, të mundohen me gjithse shumica janë edhe të hapur, edhe normalisht edhe plashtet, edhe restorantet, edhe të gjithë që gjithmon të jemi gati për një majnë, gjithmon të jemi gati dhe para një majnë të mundohemi që, sepse gjitha jo nuk më varet vetëm nga asë organizata turistike, asë komuna, asë shumë faktor të tjerë, të themi institucional, por aja shumë varet edhe nga... E, edhe nga individ në ulqin, i cili sa me heret që ja punet di se ndoshta janë se të themi kështu në për biznesin janë të mdha, pasi që edhe vetë kam kaluar edhe e di se si funksionon, por sa jo ka një të ardhme, ka një shumë një, ka një dëmëthën shumë të madhe, në që ose dy vite kemi problem për atë, të tretën dhe të katërët në pesën, pas taj a i turisti cili vjen në uqinë, shëfë se uqinë është i hapur, është i mirëpritur dhe normalisht. Kam pas një rast tani anit që kini mi qenë në panejirën e Kosovës, fanin do shtë e mm -hmm. duke zgjate, eh? jo, jo, por vetëm... Do të flasim edhe për panejirën, gjithë Po, edhe një rast ishte shumë interesant sepse një person ka vendosur për të blej për të blej një vill dhe thot, e, do të thot do në Ullqin, do në Shqipëri ajo ishte një mos vendosje e ati personit dhe më në fund vendosi normalisht të blej në Ullqin për po, jo thot vetum se ne emi të lidhur në Ullqin kam shku thot edhe në Velipoj, kam qenë edhe në Sarand kam qenë edhe në atje, kam qenë në atje por disi thot qyteti jo thot, ka qenë thot prill, qyteti jo i mbushur, jo i pak si i zbeht, thot, pikrisht ajo është, më randësi, se në ulqin, nuk është ulqinit jemi munduar edhe gjatë dimrit me svit december që gjithë një qyteti të jeti gjallë. Sa më shumë që është qyteti gjallë, aqë më shumë turistit që vjena i ndihet më mirë dhe më i sigur. Nuk është i vetëmuar këtu në aqitë. Kështë që, që ajo është një shumë do më thënë se një rejnësore për, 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 për turizmin në qytetin tonë. Për atë i falenderohem të gjithë bizneseve dhe i falenderojmë dhe i sugjeroj që gjithmonë në këtë mënyrë të bashkëpunojmë dhe të kemi mundësi që t'i hapim sa ma për para, sepse a fatë gjatë ajo na jep një kurajo dhe një siguri për turizmin tonë. Talëm tani të këdhe të panajiri sa i për këtë panajiri të turizmit në Prishtinë të cilin e keni pasur ditë më parë, në pa. fakt dje edhe jeni këthyër nga atje, si edhe me qka jeni prezentuar? Atëherë paneri për fatë a i sotë e ndë vazhdonë, janë koleget në Prishtinë, ne u këthëmë mbërëm dhe mund të themë që Tradicionalisht, do të thotë normalisht që Ulqini dhe Komuna Ulqinit dhe Organizata Turistike, normalisht gjithë shdo institucioni Ulqinit në thirjen e Kosovës, qofta i Panejiro se qëfar dhe tjetër, gjithmon jemi do të thotë pozitiv në atë thirje dhe gjithmonë marim pjesë në atë thirje. Panejiri, si qdo vit, ishte interesant të themi kështu në do shta Edhe, edhe duke ditur se panajiret në kohët e fundit gjithë një kanë edhe të themi kështë një rënje të vizituesve, pasi që online i sot është bërë më më e i identifikuar të themi kështu më të i sofistikuar për anën e promovimit, por se si do qoftë ajo është një kamet një tradit të cilën po mos të shkoshë shumë problem, sepse gjdo kush mund të thuaj pse nuk ka ardhur kësa herë ullëcini, por se normalisht kur kemi shkuar, kemi pas vizitor, kemi shku me një ofertë si që i përmenda, ndo këto më heret përveç ujit edhe dhe të detit të rënës dhe hotelit, kemi përmendur edhe këto gjëra të reja, ose të themi të vjetra, por të reja, po ashtu, do shtë të, të fokusuara me yes, tepër të te përmendëra. Nuk janë promovuar, Nuk do shtë me, me tepër, por ato që janë me interesante dhe normalisht që ajo të i ka ka, ka japë një interesim shumë të madhë po ashtu edhe eventet të cilët ne i kemi prezentuar. Kështu që interesimi ka qenë shumë i madhë, kemi qenë, kemi marë pjesë në gjitha mediat, kemi qenë, me të vërtetë shumë, kemi pas një program bajegi të themi kështë në gjeshur dhe mendoj se gjdo pushuasit Kosovar dhe diasporës, pasit të gjitha ato emisione i përqilë online dhe diaspora, unë mendoj se gjdo persone ka të qartë se në pjesën zdo Kosovar të themin të rast e ka të qartë se në pjesën e majtë, do të vi dhe do të vizitoj urqinin po ashtu në sezonin veror. Qëfar më ka brengose dhe qëfar kam pas një kënajësi të posashme pasi që e kanë përdor atë fraz të themi jo që e kanë përdor vetëm vetëm miqt që i njofim atje, por të, edhe nga imituasit edhe të gjithë që thot një shprejhje bukur nuk e qenë në pushim në që nuk e qenë në ullqin. Do të ajo është një siguri për qytetin tonë dhe unë jam i sigur që do të kemi një sezon të mbarë, do të kemi një sezon me një siguri do të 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 madhe dhe jam i sigur që do të shkoj një sezon të themi këshu edhe nga farista që kemi disa informata edhe nga bookingu edhe të tjerat që ka interesim për qytetin tonë dhe unë jam i sigur se do të kemi një sezon të mbarë dhe të mirë. Qëfar mund të jetë që gjdo herë, gjdo kush interesohet për këtë në këtë sektorin e biznesit të themi kështu, janë qmimet, do ke marë parasysh se me të vërtet qmimet vitin e kaluar dhe vit dhe tani kanë ndryshuar për sëri, kanë shkuar me lartë, jo vetëm në qytetin tonë, por se në të gjithë botën. Mëtë jemi konkuruas? Po jemi konkuruas, qëfar jemi në të sigurt, do të tëtë për ullëqin qëra jemi të sigurt që jemi konkuruas, e dim se se paku në malë të zinë, breku në malë të zinë, e me të të destinacioni me qmime më të lira se sa të gjithë qytetet e tjera. Qo se marri materja dhe Shqiprin, normalisht që jemi konkurruës, por ndoshta ju me të gjithë qytetet, por se jemi konkurruës. Qmime të gjithë kun, si edhe nuk i kam ende informacionet e sakta se si janë në Shqipri, por se edhe atje normalisht që kanë shkuar edhe më lartë, por se ne duhet të mundohemi sidomos do mos të këtë pjesën e para sezonit dhe në sezon kryesor, por sidomos pjesën e para sezonit që të jemi shumë më të, shumë më të kujdeshëm, të jemi të kujdeshëm për atë. Dhe ndoshta kjo do jetë edhe një nismë që atët të cilët e vinë vizitojnë dy të ditë para sezonit të ulqinin, do të vinë edhe, edhe pas të... Unë e di së shumë e vështirë për biznesit që të formohen shmimet të tila, por gjdo kundë në botë kemi para sezonin dhe kemi pas sezonin do të të si në hotele, të e uhum. në para sezon, ose early booking, të themi kështu, ta janë e, gjithmon janë me të shmime me të volishme se sa në sezonin, në sezonin kryesor. Taksa turistike? Taksa abanimit, është <të> oh. një qështje kështu që të cilën, të cilën po mundohemi gjithë një që ta, që ta thjeshtsojmë dhe që t'jemi, por e, mendoj dhe si vjetë Do të kemi një kontrol të themi kështu pak me të madhë, do të sugjeroj të gjithë qetetarë që, që aty taks e paguan turisti, e paguan, por ja paguan përnarit. Përnari aty e jep në qmim, në qmimin e akomodimit, e zëmë se 20 euro është një apartament për dy veta, por aj do të kushtoj 21-20 për me taksë. Kështu që ajo është detyra të cilin e kryen pronari shtëpisë dhe paguan tek punkti ose në aplikacionin që do të ketë mundësi javën e ardhshme të filloj të përdorë. Dhe përveç asaj do të kemi rreth 20 të themi kështu inspeksione ose kontrollor të cilët do të bëjnë kontrollin e kësaj. Dhe nuk do të kemi do të thotë me informata që kam do të thënë nga sekretariati i financave, këtu nuk do të ketë lëshime këtë vit nuk do të ketë lëshime, sepse gjitha këto si forme, dhe biznesi, dhe kyë, dhe institucioni, dhe rogat, dhe gjitha janë gritur, përveç taksës të cilën kemi lanë të njëjtë. Pse kemi lanë të njëjtë, se do të mundohemi që të mërinë deri të shpia fundit, që edhe dhe të do shta deri në një vend të cilin nuk kanë arritë në do njëherë të mëri nga i kontrolor, do të kontrollojmë të gjithë shtepijat. Nuk do të ketë pardon të themi kështë në këtë aspekt, Kështu që thjesht është një taks e cila është 70 cent, si me do tjetë mundësia edhe që të mos të hupin kohë të shkojnë të këpunkti, të presin rendin, apo e tjerë Nuk ka arsytime kësa e rada. Mendoj se nuk ka arsytime, kështu që do t'jemi pak rigurës edhe thjesht vetëm që t'asë qaroj edhe për të gjithë qytetarë, që, që të gjithë edhe e din, normalisht, si që janë këto koncertet e ndryshme, si që janë eventet e ndryshme, si që janë investimi në rrutat e ndryshme, në panajiret e tjere tjere, normalisht që nga gjithë këto të hola së bashku, ne mundohemi që të këthejmë qytetit tonë, e shtë obligimi jonë që para sezonin dhe pas sezonin të kemi një sezon të shtojmë dhe të kemi fryqëmëri më të madhe. Sa, do të, sa mendoni, sa planifikoni ju të jetë vjelja këtë vetë? Vjel? Pane që se flasim me shifra, ne kemi, ne kemi në plan, i cili është 1 milion e 200 mi, do të thotë së bashku, do të thotë me taksa e banimit, taksa e, e, e turistit, taksa e do të thotë edhe kjo <coughs> antarësimi mm -hmm. i turistit, shu që mendoj se është e realizushme. Jo që është, por është shumë reale, vetëm se kjo do të normalisht do të mbaret, edhe do të jemi të gjithë të angazhuar në këte pjesë, sepse... Nuk është e bukur që të mendojmë ose të falim shumë do të të edhe komunës, ndoshta do shta dhe qeveri që do të anap një një, një, një përkrahje për këto eventet të cilat të i, i kemi nga Ministria Turizmit, që i kemi në, në, në ditet të arsme, por se ndoshta është më e, e shumë e vështirë që gjithë një të kërkosh për të organizosh dishka. E përse mos t'i falenderosh veç qytetarët ato të cilët kanë kontribuar në mërë që të organizot një në Unë i falenderoj edhe ato të cilët janë të regull dheri me tani, me të vërtet ka disa që janë të regull, por është në doshtë a kështu të themi që nuk është një shumë e madhe për atë që jam i sigur që do të akthejmë qytetit. Ajo është thjesht. Ose jeni mos optimist. të më rinjë ka aja që duhet për të dënuar dikë, që ndoshta është shumë reali për... pa nevojshme. Ne uh, Jeni optimist për një sezon të sukceshëm? Pa tjetër, shumë, shumë optimist. Uh, Këtu ishën edhe disa edhe përgjyqet e cilët uh, i kanë dhënë edhe A të anketuarit e kolegës ti me Jonida Truma, cila ditë më parë ka në ullqin, ka shtruar të sa është i mbarur ullqini për turizmi, dhe dhe ishin përgjigjet që 100%. Sa është i mbarur, si pas juve, ullqini për turizmi? Ashtu, si që kanë thane dhe kolegët tjerë. <laughs> si që kanë do dhe thane normalisht që turizmi është që nga, të themi, kohët e gjyshave tonë që cilët kanë filluar do të thonë që është nga kohën e Gjermanve të cilët kanë filluar të e kanë zbuluar të themi kështë ullqinin si destinacion turistik që ka filluar në atë kohë, normalisht se ullqinin varet nga jo. Do shta nuk është kë aqë edhe fat i mirë të themi kështu, sepse gjithmonë një turizmi është shumë i, është një industri shumë e nishme, themi kështu, që një lajmë ose një diçka e atil mund të ndryshoj qdo shumë, Në, në kohën e turizmit, si, si që kemi parë edhe kohën e pandemis, gjëja parë që ka falimentuar është turizmi. Mm. Atëherë, <clears throat> jemi, jemi të varur, por se ne duhet të mundohemi që të hapim sezonit. Në kohën e hapjes i sezonit, me njëjarit e, do të thot, do hapen edhe mundësi të reja dhe kjo mvarsia do t'jetë shumë me lehë se sa në këto 2 muajtë ose 3 muajtë të cilët i presim në muajtë e qeshorit, koriku dhe gushtit. Mendoj se ajo duhet tjetë edhe shtatori, edhe një pjeset e torit, edhe viti i ri, edhe në nëntori, do të gjithë një të kemi disa aktivitete dhe të jemi të themi kështu më me sigurnate. Por se jemi, është qytet bërgjetar, falë Zotit, na i ka japë, këto bukuri që i kemi, do të thotë, por se, si që ka përmenda dhe me investimet e komunës, jo stadioni i ri, të li do të bëhet, por se janë shumë mundësi edhe më të mdha, është hotel Otranti, cili por e në vohet, është hotel o cili ka me ponu edhe 12 muaj, karizma po ashtu 12 muaj, do shta për 2 vite, 3 vite, 3 vite do tjeti përfonduar dhe hotel Hiltoni në pjesën e, e Jadranit, do të do të fillot edhe Hotel Galebi të të rindërtohet, shu që këto janë disa siguri që nesër neve do të na japin, por se përshrijemi të lidur me turizmin. ne? Gjese si, të një tjetë muaj turizm. Unë ju falendroj për kohën të cilën e keni ndarë me shikua si të televizionit e uta, ishte kënajtësi, e... Tani, me këto intervistat të cilat i bëmë, gjithoherë mundohemi që të të, të ndërgjësojmë edhe me te për qytetarët, por edhe të ngrisim atën në vedien që sa i rëndësishëm më shulqini edhe sa i bukur është e sidomos kur fillojnë ditë me djel edhe kur fillojnë aktivitete edhe në gjarje të rëndësishme, sepse atëhen nuk kemi arsutime si në ulqin nuk është duke ndodhur dishka. Rëqin a bëtë qefi që po fillon argëtimi edhe në qytetin Aulqinit, e Ulqinit, e besoj gjitha të të cilët kanë pasë mundësi të në ndjekin edhe nga vendet tjera, edhe që nuk e kanë pasur plan që të uthtojnë drejt qytetit tonë, se jo, të shfryzoni uh, ditë dite vikendit të cilat i keni të lira, dy dite një majt të cilat janë të lira, ja 4 ditë, se jo, të bëni një pushim për vete, për familjen edhe të vizitoni qytetin tonë. Ju falenëroja dhe njërë. Falenëroja dhe njërë.